Banorët e komunës Anit e Lezit thonë se turpin për neglijencën e mos funksionimit ende të qarkullimit me letër njoftime duhet të mbajnë qeveria e Kosovës dhe bushtetarës shqiptar në Macedoni. Si pas tyre, heshtja dhe apatia autoriteteve po dëmton interesat e qytetarëve në të dy krahët e kufirit. Të anketuar nga Elsat, banorët theksojnë se lëvizja e lirë mes Maqedonisë dhe Kosovës është domosdoshmëri, mbi të gjitha për shkak të lidhjeve fisnore. Na qatajmi të lipën, për nuk është u bo. Se e ka mu letësu e shumë. A në Sërbi në shkojna me letër njëftim, unë jam konë vetë Sërbi, edhe me letër njëftim këmë hi pa kuni të loshe, a që ku i kina në Macedanin me letër, me pasosha kjo o, turbosh. A turbosh edhe për udhëhet se tonë, që i kina në Macedani edhe të na. Kam benzinë s'kën shkup. Gjallim punon ati, për dit me letër njëftim, me pasosh, bërë. Morën është për udhëhet se tonë. Po dhe ta kështë e lecu për 500%, ja. Gjo nërmanit, zonë kufitare, në këtë tokë ati kemi në tonë, shpijat kanë metë në tonë kufinit, në zonë që atë e bardhe dorin këtë tonë, ju lipin pasaporta, i bastisin në përqonta, dhe i shakon mirë mu bëmë letë njëftima. Lidhet fare fise 99% i kemi me Macedoni, dhe i shakon mirë mu bëmë letë njëftima. Ajo i shakon shumë mirë mu bëmë, se njerëzit po lipin dit për dit këtone vetëm me letërim thime me kalu. Edhe pse mos më bu, ne i në qëto rrethit, këtë kjo banorë të këtë i venit, me kalu me letërim thime ma shma mirë. Po normal, une, po me menjë të jam Belgjikja, edhe anë shumë e lehtja gjë, se për shemë në kërdu me shumë Gjermani, shumë në arko kush. Në Halonë shkoj, këtë që, edhe tu, qka kjo, një pjesë e madhe në Shqiptarëve, qëtë mas, jo, unë pasaportën tash, pasha po jenë rejës, dhe në fëtijem në malash aja. Po tash, i ti pa punë të unë, shmuj ta di ma hovë. Ndërko dhe kreu i Hanit e Lezit Rufkis Suma ka realizuar takime me Ministrin e Brendshëm të Kosovës Bajram Recepi për përshpejtimin e kësaj çështje. Unë kam pas edhe kontakte me Ministrin e Punëve të Brendshme Bajram Recepi në Kosovë. Kemë bisedu për qarkullimin e lirë, ai më ka njoftu se ka pas takime edhe me Ministrin e Punëve të Brendshme të Maqedonisë dhe janë dakordu se në momentin kur Kosova të nxjerrë letër njoftimat biometrik do të rregullohet një çështje tjetër, do të lejohet kalimi me letër njoftime biometrik. Mirë po tani për tani sipas fjalëve të Ministrit dhe Ministrisë Punëve të Brendshme të Kosovës thotë se ende nuk e mund me realizu këtë marrëveshje për shkak se Kosova tani është pas, do të thonë, është kohë pas përfundimit të zgjedhjeve dhe ende nuk kemi një qeveri të re të dalë nga zgjedhjet e lira, po është qeveria në largim dhe nuk kanë marrë të marrë ndonjë vendim. Ditë më parë, ministja e Brendshme Gordana Jankulovska u shpreh se ekziston vullnet për ratifikimin e marrëveshjes për qarkullim me letër njoftime, por pala kosovare, përveç faktit që nuk ka formuar qeverinë e re, ka ende kushte për të përmbushur.